Si çdo komunitet, romët kanë traditat e tyre që i dalojnë nga pjesa tjetër, por edhe i bëjnë të veçantë. Punimet e thuprës, historikisht, kanë qenë pjesë e traditës së këtij komuniteti. Thupra tashmë punojnë vetëm nga të moshuarit, edhe pse interesi për këto objekte artizanale sa vjen dhe shtohet. Dy prej tyre, Vasila Qajdini dhe Vasil Xhemali, gjatë gjithë jetës së tyre kanë punuar shporta e kanistra, traditë që e kanë marrë nga prindrit dhe gjyshrit e tyre. Ata pohojnë se thuprën nuk e kanë darë kur nga dora, me të krijojnë kanistra, shporta dhe objekte të tjera, edhe me porosi praktike në përdorim, por edhe me vlerë artistike të cilat i kalojnë edhe kufit e Shqipërisë. Siç tregojnë artizanët, është një punë që ka lodhje, e kur nuk të bën të pasur, por ama u ka siguruar bukë me ndershmëri në tavolin. Isha i vogël edhe deri sa jam tani moshe 66 vjeç vetë. E keni këtë rashikuar këtë zanat? Po, po, na plejt. Edhe këshu kemi ngelur dhe në artizanat kemi punuar dhe një 16 vjetë në artistike. Me shelgun ne bëjmë edhe kanistra, edhe porosira mund të ketë edhe shishe, në ato shishe trapuzane që bëjnë, jose i veshin, dohën, jo vetëm këto, po bëjmë shumë loj gjerash artistike. Po tani ne nuk kemi vazhduar e kemi lënë se nuk ka shelgje në përlumenjë, ka me pakic, ca na neve ven bredin lumëve që gjejnë që vend shesin. Edhe në Greqi shesim, po dhe këtu shesim. Ka interes, po të ketë shelgë, ka interes, po noi. Do hanë ushtemi, jemi mirë. Këtë zanat neve e kemi fituar nga plehtanë, këtu në apë jo. Se kohë e parë ka qenë me ndryshme se kjo, e soqmja. Neve ishim në përlumenjë, bënim sporta, kupton? Bënim saqe, kebab për të pjekur kafen, këto gjëra të vjetra, kupton apo jo? Me këto jetojshim atëherë ne, kupton apo? Sa njerëz janë në komunitetin tuaj që merren me këtë zanat? Unë i numërova rreth 10 veta janë. Pleq. Nuk kam. Pritshmërit e tregu duke se janë të mëdha për punimet artizanale. Teksa lëndët e para, thupra dhe shelgu, blidhe në shtratet e lumenjve. Koha e punës është e vetmja kosto për të krijuar këto objekte, të cilat gjithnjë e më tepër kërkohen nga vendas e turist. Ka interes nga ana e klientve për blerën e këtyre shportave, nxirrni fitim? Po, ka. Do jetojnë në Romë më lirë akoma, kupton. Do kenë një punë të përditshme. Të rinë që pranojnë ta çojnë për para, këtë zanat, janë të pakt, mos të themi as pak. Artizanët Ajdini dhe Xhemali apelojnë për rëtëshë Gjirokastra që kjo tradit mos të humbas. Çdo gjë zanat të di fëmija mirësht. Pavarësisht ne u jemi larguar. E ki zanat është i mirë në fakt, të mbetet, jo të humbasi. Në rase neve do ishte nevojshme, kuptonë. Ta kishim mësuar këtë zanat fëmive tanë. Neve mundësis kemi tani ti mësuojmë fëmive tanë. Artizanët e këti komuniteti nuk janë dalur aty. Ata shprehen se është e domosdoshme çelja një punishte me qëllim promovimin dhe nxjerrje në pah të vlerave që mbartë tradita e artizanatit të komunitetit Rom. Është e domosdoshme që të kemi një qendër, të mblidhemi që të punojmë, të duket dhe zanati se që bëjmë. Se jo në për familje, në për ato. Duhet këtë, kjo është bëjnë sakta. Po shumë here kam kërkuar unë, sidomos unë kam disa vitra, do budget. Në rase të ketë një punishte për punimin e shelgut. Është një zanat artistik, kupton, të i vjetër, dhe është zanat i mirë, kupton, për jo. Është një interes për Romët. Është shumë një interes. Do që e mirë, kupton, që të hapesh një punishte, që të punojnë Romët të mësojnë fëmit tanë. Se zmbetëm shumë Romë tani neve për të mësuar. Integrimi këti komuniteti ishte në fokus të aktivitetit organizuar nga Bashkia Gjirokastër dhe Organizata Save the Children, me rastin e ditës ndërkombëtare të Romëve. Kreu i shërbimi social pranë bashkisë, Alban Alushaj, ka pohuar se në bashkëpunim me drejtorinë e formimit profesional, do të çelët një kurs për artizanatin e komunitetit Romë. Bashkia Gjirokastër prej kohësh është i fokusuar në komunitetin Romë, dhe pikërisht i gjithë ky aset kulturor na bën ne që të mendojmë dhe të kemi projekte të tjera të rëndësishme, sidomos edhe gjatë vitit 2022 dhe në vijim, ne do të shtrim disa projekte të cilat do të kenë të bëjnë me promovimin e këtyre vlerave në mënyrë që edhe më të rinj të kenë mundësi në prodhimin dhe të mësojnë të trashëgojnë një prej zanateve
më të rëndësishme, sepse të moshuarit dhe ata persona dhe individ të cilët janë marë me thurjen e shportave dhe të prodhimeve të tjera me bazë shelgun, të mund të kenë mundësi të trashëgojnë. Ne shpresojmë shumë që edhe të qendra e formimit profesional të ketë një kurs pikërisht nga një prej antarëve të këtij komuniteti, të jetë një kurs për më të rinjt në mënyrë se si ata të mësojnë pikërisht për një nga trashëgimit më të mira e cila e ka dhe një treg të garantuar.